Zonja dhe zotri, mirë se vinin në klubin sportiv. Unë jam Drilon Xhabollari dhe në mëllë vazhdim të jemi së bashku për cilë dhe kjo zhvillimet më të fundit nga bota e sportit. Është mbyllur java e para fundit e kampionatit shqiptar A Biznet Superiore, e cila përcaktoi verdikte të rëndësishme për fatet e sezonit. Dinamo, e cila barazoi me ekipin e Vorës, 2-2 arriti të siguroj pjesëmarrje në Final Four ku do të luftohet për titullin kampion. Ndërkohë, ekipi flamurtarit zyrtarisht ka rënë nga kategoria pas barazimit që regjistroi në shtëpi me shifrat 1-1 për balë Teutës. Ndërkohë, në takimet e tjera të javës së 35 u regjistruan këto rezultate. Bylis befasoi Elbasanin duke fituar në Ballsh me shifra 2-1. Egnatia mundi Partizanin 2-0 dhe Tirana arriti të fitojë me shifrat 1-0 klasikën e futbollit shqiptar përballë Vllaznis në takimin e zhvilluar në stadiumin Selman Stermasi. Klasifikimi kryesohet nga Elbasani, i cili vazhdon të qëndrojë në krye me 62 pikë. Më pas vjen Vllaznia me 60 pikë. Në vendin e tretë është Egnatia me 57 pikë, e cila me trajnerin Nevil Dede rikthehet tek rezultatet pozitive duke marrë një sukses të rëndësishëm kundër Partizanit dhe mban vendin e tretë me 57 pikë. Më pas është Dinamo, e cila zyrtarisht do të jetë në Final Four me 49 pikë. Partizani, i cili ishte shumë afër objektivit, përfundimisht është larguar dhe është një sezon i dështuar për Demat e Kuq që mbyllin me 45 pikë larg Final Four dhe larg objektivit dhe larg mbijetesës. Ndërkohë më pas është Tirana me 41 pikë në vendin e 6. Në vendin e 7 është Bylis me 41 pikë sërish. Teuta, Vora dhe Teuta me nga 39 pikë në vendin e 8 dhe të 9 dhe Flamurtari me 36 pikë që zyrtarisht ka rënë nga kategoria. Mbetet për të përcaktuar se kush do të shoqërojë Flamurtari në kategorinë e parë, por gjithçka do të vendoset në javën e fundit të superiores. Teuta do të luajë me Egnatian, Vora me Bylis, por gjithashtu Tirana ka ndeshje të rëndësishme me Elbasanin dhe janë 4 pozicione që do të luftojnë për të qëndruar në kategori, por mbetet të shihet se çfarë do të ofrojë java e fundit e superiores, e cila do të zhvillohet e gjitha ditën e diel. Mirë, tani do të ndjekim edhe formacionin më të mirë të javës së 35. Tekniku i javës është zgjedhur Orges Shehi pas fitores së rëndësishme të arritur kundër Vllaznis. Në port, portieri i Tiranës Bekaj. Në mbrojtje, Aliev i Egnatias në krahun e majt, Ali i Dinamos në qendër së bashku me Markun e Bylisit në zemër të mbrojtjes dhe në krahun e djathtë është Vera i Tiranës. Në mesfush, Fernando i Egnatias dhe Rafael, futbollisti i Tiranës, i cili realizoi golin e vetëm. Në repartin e sulmit është Kasalla i Vorës, Bregu i Dinamos dhe Boçi i Teutës, i cili shnoi golin në barazimin me Flamurtarin. Në majën e sulmit është zgjedhur Pedro i Bylisit. Duket që Tirana dominon bindshëm këtë formacion, duke pasur trajneri më të mirë, por gjithashtu edhe lojtar në çdo repart.